Selamu alaikum. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Falënderimi i takon Allahut, bekimet, lavdërimet dhe paqja qofshin mbi njeriu më të mirë të dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ecin në rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Allahu subhanahu wa ta'ala na ka bërë thirrje në Kur'an që të bëjmë tauba, nga gjitha gjunahet, tauba të pastër dhe të çiltër për Allahun e lartësuar. Ja ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. O besimtar, kthehuni me pendim tek Allahu i lartësuar, duke u penduar çiltërsisht me pastërti për Allahun e lartësuar, duke bërë tauba nga gjitha gjunahet. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala na ka bërë thirrje të bëjmë tauba nga gjunahet, duke përmendur që taubja është shkak për shpëtim. Thot: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Bëni tauba, pendohuni të gjithë, duke u kthyer tek Allahu i lartësuar o besimtar, në mënyrë që ju të shpëtoni. Kush heq dorë nga gjunahet dhe kthehet tek Allahu i lartësuar, kthehet tek Allahu duke u bindur atij, ai do të jetë shpëtimtar. Allahu i lartësuar ka përmendur tauben si sebeb për shpëtim. Allahu i lartësuar i ka ndarë njerëzit në dy grupe. Një pjesë që bëjnë tauba dhe pjesa tjetër që nuk bëjnë tauba. Ata që nuk bëjnë tauba konsiderohen keqbërës, zullumqtar. Thot Allahu: "Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Kush nuk bën tauba, ai është zullumqtar, është keqbërës. Të gjithë kemi nevojë që të bëjmë tauba. Të gjithë kemi nevojë që të kërkojmë falje Allahut të lartësuar. Kush pretendon se nuk ka nevojë të kthehet me tauba tek Allahu, të heqë dorë nga gjunahet dhe të kthehet me bindje e nënshtrim ndaj Allahut të lartësuar, padyshim që ky është në rrugën e shejtanit, nuk është në rrugën e Rahmanit. Ky njeri nuk e njeh vetveten, ky nuk e njeh Zotin e tij, ky nuk e njeh natyrën e njeriu. Çdo njeri është gabimtar, çdo njeri bën gjunahe. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith: "Kullu bani Adama khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun." Të gjithë bijtë e Ademit janë gabimtar, por më të mirët e gabimtarve janë ata që bëjnë tauba, që shpesh pendohen, kthehen tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka njerëz që pretendojnë se nuk kanë nevojë që të kërkojnë falje Zotit, pasi sipas tyre nuk gabojnë. Nuk kanë nevojë, ka që mendojnë se nuk kanë nevojë të vinë në xhami, të falen, të drejtohen Zotit, sepse sipas tyre ata nuk bëjnë keq. Këta njerëz janë të paditur, këta nuk e njohin vetveten, nuk e njohin natyrën e njeriut. Këta shtiren. Po ta njihnin vetveten, po ta njihnin Zotin, po ta njihnin fenë e Allahut, ata nuk do të flisin në këtë mënyrë. Nuk ka njeri që nuk gabon, nuk ka njeri që nuk bën gjunahe. Çdo njeri ka gabime, ka gjunahe. Mundet që njeriu të thotë një fjalë që është gjunah, që zemron Allahun e lartësuar. Përgojimi dikujt, tallja, fyrja, fjalët e pista, thashë themet, dëshmia e rrem, gënjeshtra e tjerë. Pra ka të liga të gojës. Ka dhe mëkate që njeriu i bën me gjymtyr. Ka sjellje të gabuara, sjellje të këqija, të cilat përfshihen tek gjunahet. Kështu që një njeri që thotë se unë jam i pastër nga gabimet, a thua se është melek, ai është i paditur. Dhe nëse njeriu këmbgul në këtë bindje të keqe, ai padyshim është në rrugën e shejtanit. Pastaj ne duhet të respektojmë dhe të drejtën e Zotit, jo vetëm të drejtën e robit. Është diçka që quhet e drejtë e Zotit. Ti bindemi Allahut, të ruhemi nga gjunahet, të kryejmë detyrat, të bëjmë shahadet la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, të falim 5 namazet, të japim zakatin e pasurisë, do të thonë i pasur e ka detyrë të jap zakatin e pasurisë, të agjërojmë muajin e Ramazanit, të kryejmë haxhin, kush ka mundësi të kryejë haxhin, e ka detyrë që të kryejë haxhin, të respektojmë prindërit, të mbajmë lidhje me farefisin, të mbajmë drejtësi, pra të kryejmë detyrat dhe të ruhemi nga gjunahet. Kjo është e drejtë e Zotit. Pastaj është edhe drejta e robit. Të respektojmë drejtat e njerëzve, të mos u bëjmë padrejtësi, të mos u bëjmë keq,
të shlyjnë detyrimet ndaj tyre. Pra, duhet të respektojmë drejtën e Zotit dhe drejtën e robit. Ka njerëz që pretendojnë se sillen mirë, se bëjnë mirë dhe nuk bëjnë keq. Por nga ana tjetër ata nuk respektojnë drejtën e Zotit. Këta njerëz nuk janë në rrugën e drejtë. Njeriu duhet përmbush edhe të detyrat ndaj Allahut të lartësuar. Pastaj fjala e këtyre njerëzve që nuk përmbushin, që nuk respektojnë drejtën e Zotit, që nuk adhurojnë Zotin, nuk i falen Zotit, nuk falen namaz, edhe pretendojnë që bëjnë mirë dhe nuk bëjnë keq. Dhe sipas tyre feja është bësh mirë dhe mos bësh keq. Kjo është një rrymë e keqe fetare që nuk na përket ne muslimanëve. E kanë përhapur ca titullar fetar të devijuar të këqij që nuk na përket ne muslimanëve. Padyshim muslimani bën mirë dhe nuk bën keq. Dhe të bësh mirë dhe të mos bësh keq është një nga udhëzimet fetare. Dhe kjo është pjesë e imanit. Ibadetet, adhurimet, ritet fetare të lidhur me këtë pjesë. Shpesh herë kemi theksuar që agjëruesi e rrug goje nuk flet keq, e rrug dorë nuk bën keq. Dhe agjërimi i plotë dhe i përsosur është agjërimi i atij që ka ruajtur gojën, që ka ruajtur dorën, që është ruajtur nga gjunahet. Agjërimi kultivon durimin, kultivon moralin e përsosur, e ndalon njeriu nga veset e ulta, nga punët e këqija. Edhe namazi ndalon nga punët e këqija, nga veset e ulta. Agjërimin e mbyllim duke dhënë sadakan e fitrit, një formë mirëbërje, kontribut për të varfërit. Pra, padyshim që morali i lartë, sjellja e mirë është pjesë e fesë, bësh mirë, mos bësh keq. Por feja nuk është vetëm kaq. Është edhe drejta e Zotit, krijuesit të gjithësisë që ne ka krijuar. Ne ka krijuar që t'i falemi atij, të adhurojmë atë. Imagjinoni njëri që një pronar ja ka caktuar një punë, i ka caktuar punën, ja ka caktuar dhe pagën, dhe kërkon prej tij që të kryejë punën. Ky nuk e kryen punën e caktuar, por në fund pretendon që sjell mirë me shokët. Edhe kërkon pagën. Çfarë meriton ky? Asgjë nuk meriton. Ky nuk është ide për shpërblim. Ky nuk është ide për të pagë, sepse ky s'ka bëj gjë. Pronari nuk kërkon vetëm prej tij vetëm sillet mirë me shokët, mos u bëj keq shokëve, por kërkon që të kryej punën që është caktuar. Kjo është kryesorja. Ne jemi krijesa të Zotit. Zoti na ka krijuar që t'i falemi atij, që ta adhurojmë, ta falenderojmë, ta njohim atë, ta madhrojmë atë, të përulemi para tij, të shprehim dashuri atij, të kryejmë ritet fetare që ai na ka caktuar. Kjo është kryesorja. Gjithashtu Zoti kërkon prej nesh që të sillemi mirë me njerëzit, mos u bëjmë keq, të respektojmë drejtat e njerëzve. Por feja nuk është vetëm kaq, vetëm mirëbërje. Mirëbërja është pjesë e fesë, po feja është më gjerë se kaq. Dhe duhet theksuar edhe fakti që në përgjithësi njerëzit që thonë se feja është unë bëj mirë dhe nuk bëj keq, dhe skepse me respektuar rregullat e fesë, as pse me shkuar në xhami, as pse me kërkuar falje Zotit, as pse me votuar, këta njerëz bëjnë keq, nuk bëjnë mirë. Sepse duhet që njeriu të ketë besim në Allahun ditë e gjykimit që të bëjë mirë dhe mos bëjë keq. Po të shoh përgjithsisht me fjalë flas. Me pak përjashtime, njerëz të tillë bëjnë keq. Se kush i bën zullumet dhe padrejtësitë? Kush i bën të këqijat? Shumë njerëz thonë që ne s'bëjmë të këqija, ne bëjmë mirë, po kush i bën të këqijat atëherë? Kështu që nëse njerëzit do të kthehen në fenë e Zotit, atëherë do të jenë prej atyre që bëjnë mirë dhe nuk bëjnë keq. Kështu që të kërkojmë falje Zotit është domosdoshmëri, është çështje etike, është detyrë e jetës. Të kërkojmë falje Zotit, bëjmë tauba, tauba është një detyrë e jetës. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam kërkonte shumë falje Allahut. Edhe pse Allahu ja kishte falur atij gjunahet e mëparshme dhe gjunahet e mëpasshme. Dhe ka qenë njeriu më i përsosur. Megjithatë ai ndjente nevojën që të kërkonte falje Zotit. Njeriu më i mirë, njeriu më i dashur tek Allahu i lartësuar. I cili është shembulli ynë më i lartë. Ka treguar El-Agharr ibn Yasar el-Muzani radhiyallahu anhu thot se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ejuha an-nas tubu ila Allah, fa inni atubu ilay astaghfiruhu atubu ilayhi fil yawmi 100 marra." Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam: "O njerëz, kthehuni me tobe tek Allahu, pendohuni. Kthehuni pendim tek Allahu. Pra hiqni dorë nga gjunahet. Kërkoni falje Zotit, kthehuni dhe bëhuni të bindur ndaj Allahut të lartësuar. Se unë i kërkoj falje Allahut.
dhe kthehem me tobe tek ai. Çdo ditë 100 herë. Të thuash pra astaghfirullah wa atubu ilej, ta thuash shpesh to astaghfirullah wa atubu ilej, astaghfirullah wa atubu ilej. Sipas një hadithi tjetër të transmetuar nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë inni la astaghfirullah wa atubu ilej fi al-yawmi akthara min 70 marra. Unë i kërkoj falje Allahut dhe kthehem me tobe tek ai në ditë më shumë se 70 herë. Shpesh profeti thoshte astaghfirullah wa atubu ilej, astaghfirullah, astaghfirullah. Ai sa ka treguar Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu se i numëroni profetit të kërkonte falje në një mexhlis deri në 100 herë. Kush jemi ne para profetit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Si mos kërkojmë falje Zotit? Si të mos ndjejmë se kemi nevojë të përulemi Zotit, të përgjirohemi Zotit, të kërkojmë falje Allahut. Dhe ne i kthehemi vetëm tek Allahu për falje. Ne i drejtohemi vetëm Allahut për falje. Ne nuk i drejtohemi titullarit fetar për falje, siç e kanë disa fe pagane, në të cilat kanë hyrë elementet e shirkut dhe të paganizmit, që kërkojnë falje titullarit fetar. Dhe i arrëfejnë ati i bokatet me pretendimi që ai do t'u fal. Ne nuk i arrëfejmë kujt gjunahet, ne i kërkojmë falje Allahut për gjunahet. Kjo është sipas fesë sonë. Ademi alayhis salam gaboi, e bëri bokatin, hëngri nga pema. Edhe nëna e njerëzimit, Havaja, por i kërkuan falje Zotit. Dhe Allahu i lartësuar pranoi toben, i fali. Ne duhet jemi rrugën e Ademit, kërkojmë falje Allahut të lartësuar. Qala rabbana zalamna anfusana. Ata thanë Zoti ynë, ne i kemi bërë padrejti vetes, jemi keqbërës. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, nëse ti nuk do të na falësh dhe nuk do të na mëshirosh, lanakunanna minal khasirin. Ne do të jemi për të dështuarve, do të jemi për të humburve. Tobe do të thotë kthehesh tek Zoti, do të thotë të heqësh dorë nga gjunahet dhe të kthehesh tek Allahu, ti bindesh Allahut të lartësuar. Ky është realiteti i tobes. Dhe kthimi tek Zoti bën që njeriu të nështrohet Allahut, të përulet Zotit, të bindet atij, të ndjejë nevojën për faljen e Allahut subhanahu wa taala. Por tobja në mënyrë që të pranohet tek Allahu i lartësuar i ka disa kushte. Kushti i parë është që toben ta bëjmë me sinqeritet për Allahun. Motivi i kthimit tek Zoti, i pendimit duhet të jetë shpërblimi i Zotit, kënaqësia e Allahut të lartësuar. Të mos ketë si motiv njeriu nga lënia e gjunahut, mos e lëj gjunahun me motivin e lavdratave, do të mos shtyhet nga lavdrat, që të mos motivohet për të bërë tobe nga lavdrata e njerëzve. Mos jetë synimi i njeriu që të lavdërojë njerëzit. Mos jetë synimi i njeriu që të arrijë diçka të kësaj bote tek njerëzit. Po të jetë synimi i tij të arrijë shpërblimin e Allahut dhe kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Kushti i dytë është pendesa dhe keqardhja. Na vi keq e kemi bërë gjunahun. Të na hidhroj veprimi i gjunahut. Të bëhemi pishmon për veprimin e gjunahut. Në qoftë se njeriu e ka bërë gjunahun, por nuk ndjen pishmollok, nuk i vjen keq që e ka bërë gjunahun. Përkundër se ka kënaqësi që e ka bërë gjunahun dhe nuk mendon se do të ishte më e mirë mos e kishte bërë këtë gjunah. Atëherë ky njeri nuk ka bërë tobe. Profeti ka thënë në hadith, "An-nadamu tawba", keqardhja është tobja. Duhet që njeriu të bëhet pishmon, të jetë i hidhëruar në shpirt që e ka bërë këtë gjunah. Dhe kjo bën që ky të përulet Zotit, të nështrohet para Allahut. Ndërsa nëse njeriu nuk ndjen pishmollok, nuk i vjen keq që e ka bërë gjunahun, nuk është për atyre që do të dëshirohet mos e kishte bërë këtë gjunah. Atëherë kjo nuk quhet tobe. Realisht ky njeri nuk është penduar. Kushti i tretë, që njeriu
të heq dorë nga gjunahu. Në qoftë se nëse bën një mëkat, për shembull konsumon pije dense, po e përmend si shembull këtë gjëra, të heq dorë nga konsumimi i pijes dense. Pi duhanin, të heq dorë nga duhan pirja. Në qoftë se lë një detyrë pasdore, ta krye këtë detyrë. Kjo, domethënë, të heqësh dorë nga mëkati në këtë rast do thotë që ta kryesh detyrën. Se ai që lë një detyrë të fesë është gjunaqtar. Dhe në mënyrë që të heq dorë nga ky mëkat, duhet që ta kryej këtë detyrë. Për shembull, kush nuk fal namazin, do ta fal namazin. Kush nuk fal namazin me xhamat, ndërkohë që është afër xhamisë dhe nuk ka arsye që të mos e fal namazin me xhamat në xhami, atëherë të fillojë të fal namazin me xhamat në xhami. Kush nuk respekton prindrit, fillojë të respektojë prindrit. Kush ka kaput lidhje me farefisin, kjo është gjuna e madh, po mbajtja e lidhjes me njerëzit e fisit është detyrë. Atëherë të mbaj lidhje me farefisin dhe të vizitoj njerëzit e fisit. E të heq dorë nga ky gjuna. Në qoftë se një njeri vepron një mëkat, këmbgul në veprimin e mëkatit, e megjithatë pretendon se është penduar. Kjo nuk është tobe. Dikush për shembull, vazhdon të pijë duhan dhe thotë jam pendu. Vazhdon të konsumojë pije dense dhe thotë jam penduar, ose vazhdon të lidh kontrata huaje me kamat, me interes, me fajde. Edhe pretendon që është penduar. Kjo nuk është tobe. Duhet që të heq dorë nga kontratat me kamat. Nga huaja me kamat. Në mënyrë që t'i quhet toubja. Në qoftë se gjunahu ka të bëjë me të drejtat e njerëzve. Për shembull, dikush ka marrë pa drejtësi një pronë apo një pasuri ose një shumë dikujt. Atëherë duhet që të shlyejë detyrimin ndaj krijesës së Zotit. T'ia kthej paratë atij që e ka marrë pa drejtësisht. T'i kthej pronën atij që e ka marrë pa drejtësisht. Të shlyejë detyrimin ndaj atij që ka një detyrim dhe ja mohon apo nuk ja njeh. Në qoftë se e di kush është, ja kthej. Në qoftë se është i vdekur, t'ua kthej trashëgimtarëve të tij. Në qoftë se nuk e di se kush është personi që ja ka marrë këtë shumë, apo që ja ka këtë detyrim, nuk e di kush është ai. Atëherë t'jap sadaka, me niyetën që shpërblimi i shkoj, ta jap domethënë t'jap një të varfëri apo disa të varfërve, me niyetën që shpërblimi të shkojë këtij personi. Atij që dhe kjo të jetë si pastrim për ta. Pra duhet që të shlyjmë detyrimet. Nëse kemi detyrim ndaj dikujt, duhet ta shlyjmë detyrimin. Nëse një person ka përgojuar një tjetër, edhe kjo është një nga provat, ka agjërues që e cënojnë agjërimin duke përgojuar të tjerët. Nëse ka përgojuar, atëherë nëse e di që ai personi e ka marrë vesh se e ka përgojuar, ti kërkoj hallashtin atij. Të thonë do bëj hallat, ka përgojuar. Ose nëse mendon që ai do ta marrë vesh, përsëri duhet që ti kërkoj hallashti gojarisht. E në qoftë se personi që e ka përgojuar nuk e di dhe mendon se nuk ka për ta marrë vesh, atëherë i mjafton që të kërkoj falje për ta dhe të flas mirë për të në kuvendet, në mezhliset ku e ka përgojuar. Pasi të mirat i fshin të këqijat. Kështu pra duhet të heqim dorë nga gjunahet në mënyrë që të heqim dorë nga gjunahu në mënyrë që ta quhet toubja tek Allahu subhanahu wa taala. Një nga kushtet e toubes është dhe vendosmëria për të mos e bërë më gjunahun. Duhet që besimtari të vendosë mos e bëj më gjunahun. Nëse një person thotë që jam penduar, por është i lëkundur, mendon që edhe mund ta bëj gjunahun. Ose e ka vendosmëri në zemër që do ta bëj gjunahun. E ka vullnetin për ta bërë. Atëherë kjo nuk është tobe. Kjo është fjalë goje, por nuk është tobe. Duhet që njeriu të vendosë mos e bëj më gjunahun. Nëse njeri i ka plotësuar kushtet e tobes, ku përfshihet edhe ky kusht, që dhe ka vendosur që mos e bëj më këtë gjuna, me vullnet të palëkundur, mirë po
pastaj është dobësuar dhe ka rënë përsëri gjuna, mbasi ka pas vendosur prerëse nuk do ta bënte më, atëherë mund të bëj tobe tjetër nga gjunahu, dhe tobja e parë quhet e saktë. A mund të qoftë se njeriu s'ka vendosur me lënë gjunahun, kjo tobe nuk i quhet. Dhe kushti i pestë për vlefshmërinë e tobes, për pranimin e tobes tek Allahu i Lartësuar është që tobja të bëhet brenda limitit kohor të pranimit të tobes. Do të thënë para se të mbarojë koha e pranimit të tobes tek Allahu i Lartësuar. Njeriu të pranohet tobja për sa kohë që nuk i ka arritur shpirti në gryk. Nëse i vjen vdekja, i arrin shpirtin në gryk, atëherë nuk i pranohet më tobja. Allahu i Lartësuar ka thënë: "Wa laysat at-tawbatu lil ladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wa lil ladhina yamutuna wa hum kuffar." Nuk u pranohet tobja atyre njerëzve të cilët që bëjnë gjunahe dhe kur u vjen vdekja, thonë tani jemi penduar. Dhe nuk u pranohet tobja edhe atyre që vdesin si kafira. Pra nëse njeriu i vjen vdekja, nëse sheh melekun e vdekjes, kur t'i arrin shpirti në gryk, atëherë nuk i pranohet më tobja. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith: "Inna Allah yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir." Allahu i Lartësuar ja pranon tobën robit për sa kohë që nuk ka arritur shpirti në grykun e tij. Prandaj duhet shpejtojmë bëjmë tobe. Allahu i Lartësuar na ka bërë detyrë që shpejtojmë. Tobe nuk duhet ta shtyjmë. Se njeriu nuk e di se kur i vjen vdekja. Kjo është një çështje tjetër. Gjunahu sjell gjunahun tjetër. Zemra nxihet akoma duke këmbgulur veprimin e gjunahut ose duke bërë gjunahe. Prandaj duhet heqim dorë nga gjunahu, duhet shpejtojmë të bëjmë tobe. Ka njerëz që kanë menduar se do bëjnë tobe në pleqni. Mirë po, duke këmbgulur veprimin e gjunaheve, ju është xhir zemra dhe kur e plagur thonë tani nuk është koha më, nuk ndryshojmë më ne. Do të kishim ndryshuar me kohë. Edhe vdesë gjunaqart më dhej. Allahu na ruaj ka që kalojnë edhe në kufër, sepse gjunahet e çojnë njeriu deri në dyshim ose deri në kufër. Mund të ketë njerëz që bëjnë gjunahe dhe gradualisht pastaj arrin deri në mosbesim. Allahu na ruaj. Kështu që të shpejtojmë të bëjmë tobe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Kush pendohet duke plotësuar kushtet e tobes, Allahu e fal. Allahu ka premtuar falje. Thot Allahu i Lartësuar në Kur'an: "Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Thuaj o robët e mi, që e keni ngarkuar veten me gjunahe, mos e humbni shpresën në mëshirën e Allahut. Allahu i fal të gjitha gjunahet, atyre që bëjnë tobe, atyre që pendohen. Allahu është falës dhe mëshirues. Çfarë do lloj faje, çfarë do lloj gjunahu që të ketë bërë njeriu, nëse ai bën tobe, e fal Allahu i Lartësuar. Dhe në fundin e këtij muaji të bekuar, këshilloj besimtarët që të bëjnë tobe, të kërkojnë falje për gjunahet. I këshilloj ata që s'ka filluar të falin namaz, I këshilloj ata që besojnë tek tyrbet, ke të qetë, që kanë besimet kota, të heqin dorë nga besimet kota, të heqin dorë nga format e shirkut, paganizmit dhe të idhujtarisë. I këshilloj ata që janë pabindur ndaj prindërve, të respektojnë prindërit, të shërbejnë prindërve. I këshilloj ata që konsumojnë pije dense, që konsumojnë drogë, që konsumojnë duhanin, të heqin dorë nga këto mëkate. I këshilloj ata që bëjnë immoralitet, ata që abuzojnë me pronë publike, që korruptohen, që marrin rishfet, të heqin dorë nga rishfeti, të heqin dorë nga padrejtësia, të heqin dorë nga haramet, e të kthehen tek Allahu i Lartësuar. I këshilloj ata që nuk e ruajnë gojën, që përgojojnë, që shpifin, që tallen me të tjerët, që gënjejnë, ata që dëshmojnë rrejshëm, të heqin dorë nga gjunahet, të bëjnë kthesë në fundin e këtij muaji të bekuar, sepse ky është muaji i faljes. Ka njerëz që nuk u falën gjunahet muajin e Ramazanit, për shkak se s'kan ruajtur agjërimin, ndoshta edhe për shkak se nuk kanë bërë tobe nga gjunahet. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në një hadith se meleku Xhibril i ka thënë:
Men edraka Ramadan, falam yughfar lahu, fadakhala an-nar, faab'adahu Allah. Kush arrin muajin e Ramazanit dhe nuk i falet gjunahet, e përpasoi hyn në zjarrin e xhenemit, atë Allahu i lartësuar e largoft nga mëshira vet. Atë Allahu subhanahu wa taala e largoft. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë për këtë lutje amin. Pra më i miri me lajkeve, ka bërë lutjen dhe më i miri njerëzimit, profeti ynë Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë amin. O Allah, pranoje këtë lutje. Ka njerëz që e kalojnë muajin e Ramazanit, por nuk janë dej për falje dhe nuk i fal Allahu. Sa ati që si falet gjunahet në Ramazan, ai nuk është i dej për falje. Muaji i Ramazanit është muaj i faljes. Kush agjiron muajin e Ramazanit me bindje dhe duke shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut, i falet gjunahet e kaluara, po ka njerëz që nuk u falen gjunahet. Dhe mund të ketë ndonjë sebeb, mund të ketë ndonjë pengesë. Prandaj të bëjmë tobe, të heqim dorë nga gjunahet, bëjmë kthesë. Qëllimi i agjërimit është që ne të bëhemi të devotshëm, që ne të kushtohemi Allahut, që ne të jemi për atyre që kanë frikë Zotit, që i ruhet dënimit, që i ruhet zemërimit të Allahut të lartësuar. Dhe njeriu mund të mbrojë veten nga dënimi i Allahut me dy gjëra, duke zbatuar detyrat e fesë, duke hequr dorë nga gjunahet. Dhe kjo është tobja, kthehesh tek Allahu, ti bindesh Allahut, ti zbatosh detyrat e të heqësh dorë nga gjunahet. Elus Allahu subhanahu wa taala që të na nderoj me faljen e mëkateve në fundin e këtij muaji, na bëj mirësi dhe na shpall për atyre që do lirohen, do shpëtojnë nga zjarri i xhenemit në fundin e këtij muaji të mëkat. Elus Allahu subhanahu wa taala që të bëjë banor të xheneteve të larta. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.